Alba, store, për të ndjekur historitë më të reja, bëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje, unë jam një grua, 35 vjeçare, e martuar që 6 vite. 2 vitet e para kemi jetuar së bashku me familjen e burrit, ndërsa që 4 vite jetojmë vetëm me burrin në banesën e re. Si për neve jetonin disa student e punëtor me qëra, të cilët ishin kryesisht nga vende jashtë Prishtinës. Njëri nga ata që ditën e parë kur u takuam në ashensor, më nguli sytë, duke më skanuar tër trupin, nga koka deri te këmbët. Dhe kjo ndodhte çdo herë që më takonte. Edhe pse nga një herë më ekte mendja, dhe paramendoja këmshiun tem, 28 vjeqar, që të bëja atë punën me të, por në realitet e ignoraja, sepse isha rehat me burrin tem, si në shtratë, ashtu edhe në marrëdhëniet e tjera, me një fjalë, deri atëherë kishim një jetë lumtur bashkëshortore. Por një ditë ndodhi ajo që nuk e presja kurrë nga burri im. Ai është dhe biznesmen, ka një firmë private. Si menaxher i firmës, ai normal që ka kontakte me njerëz të ndryshëm, për punë, biznese. Dhe njëra formë e kontaktit që ai praktikon është me internet. Një natë, teksa po bëhej gati që të shkonte në një takim urgjent, kishte harruar Skype-in hapur. Dhe kur mua më desh të hyja në Messenger të flesja me familjen time, duke tentuar ta mbyllja Skype-in, pasi që kur nuk i fusja hundët në bisedat e ti, rastësisht në Skype e lexova shprehjen "O gzemër, nesër a kem ki?" Dhe kjo më bëri kurioz që të lexoja tër bisedën. Çka të lexoja? Burri im kishte biseduar me një sekretareshtë një partneri të tij në Shkopë. Nga biseda e kuptova që ai u njehte me të, që një kohë të gjatë, dhe më keq që e kuptova sa ata dy po ndanin edhe qastet së bashku, gati çdo herë që burri im u tante në Shkopë. Kisha humbur e tëra, nuk dija se çka të bëja, lloj-lloj mendimesh më veni në kokë. Nuk e besoja se si burri im mund ta bënte atë punën me një femër tjetër, kur i kishte të gjitha tek unë. Nga të gjitha gjërat që më shkuan ndër mend, se si mund t'i hakmeresha për këtë radhëti, më shumë më shkon te mendja që ta tradhtoja edhe unë, dhe këtë e vendosa. Kur ai u kthye në banesë më vonë, unë po bëja se nuk po dija asgjë, dhe po sillesha me të krejt normalisht. Sa po ullë në divan për të parë televizion më tha, zemër, si duket, edhe nesër do të thërasësh në orën për motrën time, që të vi të flej këto, sepse mua edhe nesër do të më duhet të shkoj në Shkopë për punë biznese, dhe do të duhet të flej atje nesër. Kjo nuk ishte hera e parë që ai kalon të natën jashtë shtëpisë, kur kishte takime të rëndësishme biznesi, dhe unë, kur ai nuk është këto, ose shkoj flej tek prindrit e mi, ose e thërras motrën time Norën, që të flej me mua. Nora është 24 vjeçare dhe ka një lidhje me një djalë nga Prishtina. Dhe për këtë gjë e di vetëm unë, nga se është shumë e lidhur me mua, dhe mi tregon të gjitha. Unë tani më po planifikoja se si të kurdesja punën që ta bëja atë punën që po më sillej në përkokë, të bëja atë punën me komshiun tem të uritur. E mora në telefon Norën dhe i thash, tregoj nënës dhe babajt se nesër do të vish të flesh tek unë, sepse jam vetëm. Gjithashto, ja bëra me dije se mund të lente ndonjë takim me bukuroshin e saj. Të nesërmën, gjithë ditën po endesha në përdhomë, duke menduar nëse duhej apo jo ta bëja këtë gjë. Për i nati për tradhtinë e ti nga njëra anë, dhe nga ana tjetër dëshira ime për ta provuar hajdarin e komshiut, më bën që të vendos më lehtë. Kur u bë ora 5:20 po vështroja nga dritarja, të shehja kur komshiu em të vende nga puna, që të dila në korridor dhe taftoja që në mbrëmje të vendet e konë në banes. Dhe kështu ndodhe,
Unë kisha dalë në korridor, kisha po pastroja derën e hymjes. Dhe po vështroja se mos mund të më shete ndo kosh tjetër. Kura e, unë gjetë ofër derës sime, unë ja kisha këthyër të pasmet dhe po bëja si kur po pastroja pragun. A ju qmen ka jo pamje, dhe me njëherë filloje të lëpihej. Kru afrua afer, unë u qova në këmp dhe e përshëndeta. Të në kujshi, a e lodh heq. A e sigur nuk e priti këtë, nga on. Një kohë mbeti i shtangur dhe me zima këthej. Jo jo kujshike, ti a e lodh. Atëherë, pa ja kyer fare për gjigjen me njëherë i thash. Kujshi, nëse dënë sonte, bas orës 11, mund është me arte onë në banes. Ta qetë, kujshikja një kafe. Se jam vetëm. Kura i ndëgjoj këto fjalë, vetëm sa nuk i ratë fekët nga gëzime. Nuk po besante se po i ndëgjante këto fjalë nga goja ime. Duke belbezuar më tha, po ku i shike, me zi po pres, me ardhë me tapini kafe. Okej, i thash, i tani dhe të lutem, mos i trega as kujt. Ama, heq as kujt. Jo, mos ta ndin heq ku i shike, më tha e, dhe fluturoj shkallëve pasi që e kuptoj fare mirë, se për shfarë në të vërtet pës të resja. Nga ora 8 në mbrëmje, në banis erdhin ora, dhe asaj i thashta ferte të dashurin ka ora 10, që të vente ta merte, dhe të shkoni në një hotel të kaloni natën së bashko. Nores nuk i tregova gjë për planin tem, duke i thënë se këtë po e bëja vetëm për të, dhe se unë një natë mund të flej vetëm pa problem. Nora u gëzua shumë nga kjo surprize imja, nga se ajo i kishte mundësit shumë të kufizuara nga familja dhe nuk mund të takohej me të dashurin kur të dante aja. Në ora 10, pasi e përcola Norën, fillova ta përgatis vendin për të pritur komshion, vesha një fustan të shtëpis i cili është shumë i bukur. Në ora 11, fiks razi ija dhe kur e hapa derën, komshiu me njëherë u fot brenda, pa pritur që taftoj on, duke u ndrojtur, mos për ndëgjante apo për shete dikosh para derës ime. Edhe ai ishte pastruar. Ishte parfymosur jashtë mase, dhe pas e mbylla derën mirë me qelës e drejtova komshiun për në dhomën e ndenjes, duke i thënë, olo, të shoje televizionin. Dhe risa kujshikja ta qetë kafën ty, a ju olë, mirë po nuk e kishte mendjen tek televizionin. Dhe në çdo sekond po shikonte nga on, pasi si dukej akoma nuk po besante, se kjo po ndodhte vërtet. U shkova në kuzhinë, që ishte e hapur, e shjen nga vendi ku ishte ulur komshiu, dhe po bëja gati për të qitur kafen, kur u ktheva kokën pas, komshiu tani me haptas po më shikonte dhe po më komplimentonte për bukurinë time. Ai nuk ishte aq i bukur, për qëllimi em ishte burri. Dhe kështu e kryva atë punën me komshiun tem dhe në mëngjes iku. Kështu vazhdova sa herë që burri ishte jashtë vendit. Nëse mendoni si jam duke bërë mirë që ja kam kthyer burrit në këtë mënyrë, bëjeni videon like. Ndërsa, nëse mendoni se jam gabim, atëherë bëjeni subscribe.